Sudelibeja, me gjitha të këndryshim loje dhe kjo devians për të negociuar dhe për të ullur në trujes, po theme palen tjetër të opozitës, me qënëse edhe ju këtë terminologi përdorët, një prej palve të opozitës. A ishte një loj braktisje? A ishte një loj zhgënjimi që psuat nga Partia Socialiste? Apo e kishit brënda përqëmërive tuaj edhe kishit disa rezerve? Unë kam qenë i qartë për qëndrimin e Partisë Socialiste, si o thash pak më parë, që në 2022-shin. Që në atë ko, kush e ka ndjekur dhe besoj mediat e ka ndjekur dhe në arkivat tuaj do ta keni në mbledhjen e fundit të atij komisioni Damian Gjiknuri kanë parë trembursyri për ne ky sistem duhet ndryshuar të jetë kështu siç është. S'kishon asnjë lloj po themi dritare të vogël shpresë. E di pse? Sepse unë e di se cili është mjeti apo mekanizmi me cilin Edi Rama funksionon në zgjedhje. Kisha shpresë vetëm për një gjë dhe besoj kam shpresë ende. E di pse? Sepse rekomandimet e Odirit janë rekomandimet të cilat i adresohen Partisë Socialiste, pushtetit. Dhe mbi të gjitha, po jo them gjën tjetër, jo shpresë, po është bindje në fakt, që në qofë se nuk plotësohen dy vendimet të gjykatës kushtetuese, njëri, ai që ka të bëjë me Hersin, çështja e Hersit, okay, dhe tjetra, me votën e diasporës, i bëjnë zgjedhjet jo legjitime. Të lësh jashtë votës, zgjedhje, 2025 në kur do të jenë gjysmën e shqiptarëve, më së paku a them me bindje profesionale politike si doni këni ju, që janë vota, janë zgjedhje të pavlefshme. E kam të drejtën kushtetut. Tuaj të sotme edhe pas këtij pakti në horizont, cili do të jetë fati i reformës zgjedhore sipas si për shkollë. Unë ditë të them cili do të jetë pozicioni ynë. Mbaj përgjegjësinë për pozicionin ton. Cili do të jetë pozicioni ynë? Do të jetë ai që kemi thënë edhe më përpara. Ne jemi për listat e hapura, ne jemi për prishje pra të marrëveshjes së 2008-s. Ne jemi për votën e diasporës, votë efektive të diasporës, ne jemi që Shqipëria të jetë një zonë zgjedhore, t'ia heqim mundësinë Edi Ramës që të marrë mandatin në tryezë. Tani, si është mundësia për të imponuar me Partinë Socialiste, sepse tani keni filluar flisni edhe ju për pazaret, si do t'imponojnë këse radhe me retorikë publike, me qënë se palet e tjera janë ullur sot në tryezë? Më thirët, në kuptimin e pazaret, po e quaj pazar, se të vazhdosh dhe të ruash endet fort. Marrëveshjen e 2008-s, ku nuk ka ngelur i madh dhe i vogël, madje askush nga opozita, që ta shaj, ta qortoj, me të drejtë, atë se çfarë ka ndodhur në 2008-un, unë besoj që të ndryshosh dhe të ruash ende status quo në 2008-s, e mbi të gjitha, t'i japësh mandat të katërt Edi Ramës, se t'i japësh 6 vota në tavolin, unë besoj që është t'i bësh një favor të madh, Edi Ramës, unë besoj që kjo është tradhia më e madhe politike që i bëhet kauzës opozitare apo të shqiptarëve. Si imponohen ju me kauzat tuaja pas këtij momenti kur janë palë të tjera që ulën në tryezë edhe për reformën zgjedhore? Dekor, e para mbajmë përgjegjësi për qëndrimin tonë. Do të qëndrojmë gjithmonë këtyre çështjeve të testuara edhe po themi nga sondazhet e opinionit publik, por megjithëse është bindja jonë. Së dyti, duke bërë të qartë shqiptarëve. Po e kuptoj fare mirë. Që në qofë se shqiptarve ne arrim dhe besoj do të arrim me sukses, tu themi që gjithë ky pazar i 2008-ës, Rama Berisha, Berisha Rama tashmë, është një thik pas shpine ndaj shqiptarve, besoj që shqiptarët e kanë aftësinë për të kuptuar dhe për të qenë ky një moment apo një motor i fort që ata me votën e tyre, edhe pse i gjymtuar, të marrin pjesë dhe të arrëzojnë të kastë të vjetët 34 vjeqare. A besoni që jeni të besueshëm dhe keni kredibilitet të qytetari shqiptar që sa erdilin nga tryezat flisnin për pazare dhe thika pas shpine? Bëjmë për pjekje tonë, Alba. Detyrimi gjo politikani duhet tjetë e para të ofroj, idete veta të nëzirë të bëj publike, të bëj transparente, të presë gjykimin e shqiptarve dhe janë shqiptarat ata që vendosin. Pra ndaj u thash që edhe në qëndrimi dhe pozicioni ynë në Komisionin e Reformës Zgjedhore ishte publik, ishte transparent. Do jenë shqiptarët ata që do të na gjykojnë. Unë me kënaqësi e shof, ju thash që shqiptarët i duan listat e hapura, që shqiptarët jashtë Shqipërisë duan të votojnë, që shqiptarët duan të largojnë një orë më parë gjithë kastën e vjetër politike 33-34 vjeçare që i kanë mbajt në tutel. Po shqiptarët besoj se duan që të mendoni dhe të flisni për hallet shqetësime dhe përfaqësimin e tyre kur jeni në tryezë. Sigurisht. Nuk ka gjë më të mirë, jam plotësisht dakord. Besoj në Komisionin e Reformës Zgjedhore flitet për çështjet e reformës zgjedhore, që është e rëndësishme. Pasuria më e madhe që kanë shqiptarët mbi të gjitha, me gjithë hallet e tyre të mëdha, ç'do të duaj? Është pikërisht vota.
dhe unë e kuptoj fare mirë që gjithë publiku shqiptar është i ngarkuar për shkak të gjitha këtyre problematikave, të ekonomisë së keqe, të mungesës së shpresës, të shpopullimit, të mungesës së rendit, të shitjes së vatanit për të blerë pushtet, siç po ndodhe këto ditë, ka ndodhe historikisht, kanë nevojë që të kenë ata një mjet në dorë që të bëjnë ndryshimin. Është vota. Është vota dhe për këtë arsye ne i kemi ofruar shqiptarve pikërisht listat e hapura. Ta përcaktojnë ata se cila klasë politike do duhet t'i drejtojë.